mbar në shtore. E tash unë e babën e kom pas në një sfidë në QKUK, okay. ka pas me një në operacion zemrës. Okay. Edhe unë jë mbala faqu në gjdo dirë të mjekut edhe në gjdo koridor QKUK-s, unë me babën. Okay. Po mdoket kjo është hera parë që pi përmendi, se në misione kom thonë me një familjar. Okay. Edhe përfundimi I ke që duhet me hi në një operim të zemrës gjusqysh edhe me vendos bypassa. Okej, okay, ke balafaqimi jam I parë, pavarësisht që dëgjus të ishin që ku këtë duhet mu ble barna, duhet mu ble dhe sendet e operimit. I blejshim ato në baza ditore, ditën kur patmi... Edhe faturën e rrimës të binë të abojnë dona, vetëm se... Edhe pat vetë a I ki, që si takon me vetë a I ki, po duhet me t'i plotësu normalisht, po ishin kushtet e stafi fantastik. Stafi heroi, punë ishin ditë e natën më njës, pavarësisht... A kishë me qfar, I te doktor që ku? Qfar po kishë, edhe shumë të mirë fisnik. Në ajtë të dhonë, kam e vesh mantilin, me shku më dhonë infuzion, shumë gjendja. Edhe atë natë, po më vjen një listë, mund është qëto, mi pru nesër më njës, baba kishë me I në përim. Edhe thash, okej, okay, edhe unë me idejnë që kanë me kushtu që ashto, 20-30 euro, 50 euro, që është kushtëshin gjdo ditë. Edhe unë pithon vlau tem, uranit, uran mere hinë barnatore për të presker. Edhe ati qatë shtrejt, ju ka doka, I ka 22 vjetë, po vjenë tha, 250 euro, po thotë. Thash, 250, tha, po, mos të jenë nga bim. Okay. I thash, jo bim, e sigur I qëto duhem për sot, me skalpera, me kitë sendet e salës. A shenë s'ki shposa? Të në sendet e salës. Edhe, po henaj, I blevi, Unë e kisha stresin e operimit e këto, kur përfundoj krejt komplet, tani është koha deri sa amur vetëm baba në spital, kalojsh a çdo ditë ka barnatore. Po së më isha pa e këthy kryt, a ka me mujt se cili 250 euro mi ble, na e dim se e në rogat. Da. Edhe me nëzi kom prit mu këthy në mision. Kërë më këthy, kom thonë du më shku në qatë barnatoret, një jetën, edhe mi pagu recetat aty në njerëzve që prit shenë rënd. Edhe kom I marrë një iniciativë si kjo. A din sa shumë presin e nërënda, a din qëfar gajle kanë, a din qëfar mungesat barnave, bazike, e lojnë letër njoftimin. E me shumë I bo parë dhe I bua? Vje paguj borgjën, a din janë... Edhe unë e lojnë letër njoftimin, apo do vena, po aty tani do të shkupi qupa qare se vjetë gjara këtë shpia. A, ti që e qënë edhe shpina? Jo, ja, ja, ja. Edhe familjë që e qënë. Jo, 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 kështu e... Vinë të amarin. Jo, be, dhëtë 20 eurë, transakcija, po do të më konjeri besushëm.